Përshëndetje, miq. Motra e vëllezër shqiptar. Një përshëndetje tu në gjatë qita zonë po lam, ku do që jeni në tokën e shtrirë si djepi. Është një parashitje shkurt, një reagim i shkurt. Në lidhje me një video që e shpërndava në lidhje me një shok klasës nga Sanxhaku që në shkollë e kemi pastirë me Vludin Dudiq. Gjithashtu e nisa këtë paraqitje shkurt me këngën për Nën Terezë. Nën Tereza, Gonxhe Bojaxhiu, e cila ka lindur në Shkop jo larg prej këtij vendi ku jam unë, nuk ka propagandu identitet politik. Nuk ka propagandu çish propagandojnë këto spion kodosh, këto çyla, të hoxhallar të fejës Bagdad. Vërtet e kanë të pru. Lërë që e kanë të pru, por, akoma më keq është se kemi dy shtete me dy parlamente. Kemi shumë parti politike. Kemi dy flamosh shtetëror, kemi dy kushtetuta, dhe kam vëndu pa më bukë më veshë. Dëgjën e mirë. Dëgjën e mirë. Dhe shkoj. Dhe kumë bon. Shumë mirë ku si janë këtu. Qëllimi është islamizimin, vlazër dhe motra. Kjo është shembull sistemi edukimit, shumë mirë foto ku si janë. Nuk është shembull ata që në për tjera shkolla mesme që punojnë akademinë dhe ceremoni. Kjo është sistemi jonë. Këtë e këmë posë në klasë, Prishtinë, 1884, ka qenë nxans shumë i dobët. Shumë nxans i dobët. Prej Sanxhakut. A mund të paramendoni ju me dorë një hoxh me thonë ne duham të shqiptarizojmë. Dëgjoni mirë çka po ju tham. Duham të shqiptarizojmë Sanxhakun. Ta thejmë gjuhën Shqipe në Sanxhak, ta shqiptarizojmë malin e zi, ta thejmë gjuhën Shqipe në malë zi. Ai hoqë nesër nuk merë frim, nuk është në mesin e gjallëve, krejtë që to s'ka ishin janë shpiuna, janë trathar, janë kodosh, dhe këto në ishojnë Skënderbeun, na i shojnë nën Terezën, pa thonë zofti në Kuran, pa pos edhe hadithe, edhe librat e djetarve ty në nuk thujnë me shoti gëndë. Dhe i sheni kine me fotografi. Unë nuk jam prej tyne. Ato janë tjetërsu prej gjoku tem, ato janë tjetërsu prej fejes teme. Ato i kam armiq potencial të mitë dhe ju duhet të keni. Dhe ne duhet shtetet tona të marrë në dur tona. Pse nuk reagon Serbia për Mevlutin Dudiqin? Pse islamizimi i konvenon Serbijës, i konvenon Turqijës, i konvenon Greqijës?
ni synim, ni target, ni shkatru shqiptar. Okej, okay, nuk ke nevoj më mdesh, të vlo. Nuk ke nevoj më mdesh, po nuk ke nevoj më mësulmu. Nuk ke nevoj më mësulmu. Ne nuk kemi shtete. Nuk është e mira severia e Kurtit, a severia e Diramës, as një severi nuk dur shqiptare. Mi kap këto pisa, këto hora, këto kodosh, mi dënu dhe mi shtira për burgje. Ma gjeni një argument që nën Tereza ka thonë, për e krishterizoj botën, për e krishterizoj Indin, për e krishterizoj Kosovën, për e krishterizoj Shqiprijen, për e krishterizoj Macedonijen. To janë sekt politik, to janë anti-shqiptar, jetë e dërsu, mos unë gos me shqiptar o njeri, mos unë gos se botë kanë dëru. Marë, tërë, tërë në 2020 rejten, seklin 21, janë bledhë dhe Duart Rokosin, besonin Zotin, ma shumë se 80% në atë auditorium janë pavedije, janë gafila, janë të pavëmençëm, prandaj në Kur'an, një portë e gjehnemit është për gafila, për të pavëmençëm, që nuk e dinë se çka janë të bonë. Betohem në Zotin jo, në dijen që ma ka dhonë Zotin, në frimën që e marë, a zos këtë përbaj, kjo që ka bojnë ato me Kur'an, a që e kërkon Zoti, do mu islamizu, shko islamizoje Beogradin, shko këthej gjamin, Beograd që janë konë 200 gjamija, 400, 500, 1000, do ta islamizoj Kosovën, ta islamizoj Shqiprinë, e stak virulla me vludin dudic. Nëzonë si maj dopt i klasës teme. Që është njeri me pushtet madhë dhe është gjuhë e shërbimeve sekrete të sërbimës. Dhe e funit është normal në nuk ju besoj, po ka njerë thamë a ka shqiptarë. A do të me ikë. Besonin Zotin me pali ametin me shku të devolt. Të oligark devolt. Dhe me marë lirin shqiptarëve në Macedonijë dhe me mu shqip gjami, Macedonijën me gjami me islamizu edhe institucionet e shëndetësisë. Dhe institucionet shkollore dhe me shku të devolt me full për lek, vërtet, vërtet, ajeti godër, me lek, me lik, me likiomi din, është fjale zotit, fjale vërtet, sunduës i ditës gjikimit, qoftë sunduës i ditës gjikimit leku për Ali Ahmetin dhe klyshat e Ali Ahmetit, kush do të shofshin, njëherë marë mi frim, njëherë dërzojmë frimën. Mirë, po këto janë armiq potencial tonë. Ne duhet munda për ty në sa ma shpejt, me dalë djali i ri. Djali i ri, me marë prerogativa hynorë, me thonë muzika është haram, deri dje ju ka thonë ku jeni për. Edhe e shini se kush e përkrahin pikrisht ata që janë kriminel në shpirt. Ata janë kriminel. Dhe shqiptarët si unë, kriminelve nuk u friksohen. Spionave nuk u friksohen. Kodoshve nuk u friksohen. Por, pse shtetet tona nuk reagojnë? Se shtetet tona nuk rrëgjë. Me dolë më të foli një rondi për liqët Allahot, gjahili për liqët Allahot, saksisht dihet që shërbimet sërbe kanë punu natë e ditë. Mos më në lënë rahat. Dhe atë që e ka thonë ke Macedoni për luftën e 2001-shës,
kanë dëgju edhe ma herët, s'ka në asili lufta e dimi nishës neve në Macedonit. Në asili betonizimin e shtetit slav dhe shkeljes së të drejtave të shqiptarve në Macedonit. Dhe deshqiptarizimit Macedonis dhe boshatisjen e dëshatrave shqiptare në Macedonit. Dhe Ali Ahmeti folë për lek, folë për Sarovijen, dhe e ka kidnapu shtetin, kuptohet me ndihmën e Serbis, jo me ndihmën e Tiranës. Unë se një ku më ka dhu se Ali Ahmeti është i fort me Beogradin. Boris Johnson ka qenë ambasador i Britanisë madhe në Beograd në vitin 2001. Në vitin 2001. Dhe jo rastësisht target është Lugina e Preshevës, jo rastësisht target është Macedonia. Në dalën me thonë du shqiptarizimin e Tetovës, me shqiptarizu Tetovën, me shqiptarizu Gostivorin, kanë më shpallë personë në ngrohtë a Macedoni. Po me dalën me thonë du islamizimin e Gostivorit, Tetovës, ketë kanë me dua të rokit, ketë kanë me thonë mashallah, ketë kanë me thonë tekbir, se s'ka tekbir, tekbir Allahu Ekber s'ka në Kur'an. Stakfirullah shkën e kanë bërë. Shqiptarë, Njemi pak para kiametit, para kiametit, sholave djeson, por fështirësht, fështirësht se kam punu shumë mi helmu gjeneratat e reja, shumë kam punu, tani është edhe në Shqipëri, ka deportu kjo smuje shumë keq, dhe institucionet tone janë shumë dopta. Ju përshëndes, ju du, mbane men, me vludin dudic, klasën teme, u konë zonë si maj dopt, Ma i doft duko. Edhe hajt do me islamizu Kosovën. Do të thot do me islamizu edhe Prekozin. Do me islamizu edhe Letnicën. Edhe Prishtinën. Edhe Prizrenin. Edhe Gjakovën. Edhe Pejen. Edhe Shkupin. Edhe Tetovën. Edhe... Mirë po, nuk u zonë me shku me islamizu Beogradin. Se punon për Beogradin. Tung, pe Shkupit.